Në një intervistë për Ora News, ministri i Mjedisit Lefter Kuka theksoi se moratoriumi i 2-vjeçar i gjuetis përmirësoi ndjeshëm situatën e faunës së egër në vendin tonë, e cila prej vitesh ishte emergjente. Por ministri Kuka thekson se ka ende punë për të bërë, ndaj dhe shtyrja e moratoriumit me 5 vite ishte mos e domosdoshme. Për këtë arsye, ministri i bën apel shoqatës së gjuetarëve të cilët e kanë kundërshtuar moratoriumin të ulen në bisedime për të kuptuar rëndësinë e tij. Kanë qenë 20 dhe sa vjet ku gjuetia është bërë në mënyrë totalisht pa kontroluar. Këto masa që ne kemi marrë nga njëra anë konsiderohen dhe shihen masa radikale, por fatkesisht në vendin tonë ishin të domosdoshme. Në 10 vjeçarin e fundit kemi humbur mbi 14% të sipërfaqes gjelbër dhe çdo kush do ta kuptojë që nëse një 10 vjeçar tjetër do të jetë po i atill, Shqipëria relativisht do të jetë një vend i zhveshur. Do të thotë një vend i cili do të ketë një erozion shumë të lartë, i cili do të ketë përmbytje në zonat fushore. Lidhur me moratoriumin 10 vjeçar të pyjeve, ministri Koka theksoi se në të gjithë vendin ka monitorime 24 orë nga task force e krijuar prej 400 personash, të cilët kanë konstatuar rreth 14 raste shkeljeje, disa prej të cilave janë çuar për ndjekje penale. Janë bërë rreth 4 qytetarë apo industri janë dërguar për ndjekje penale. Janë vendosur gjobat e nevojshme për kace, qofshin këto nga inspektorati i cili ka detyrë funksionale, po dhe nga roja gjelbërt kur kanë qenë zbashku. Dhe vazhdon monitorimi në 24 orë të ditës dhe rezultati i deri tanishëm është shumë optimist. Ministri Koka u bëri apel qytetarëve të respektojnë mjedisin si një mënyrë e mirë për të shtuar gjelbërimin e vend. Nuk mund të kesh dot një turizëm, dhe më shumë një turizëm militar me një mjedis do të thoja të shkataruar.